Shikues të ndëruar, për shëndetje, jeni me edicionin ton informativ 21 minuta. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se i qëndron prapa rregullorës së re të Bankës Qendrore të Kosovës për zbatimin e euros si monedë e vetme e vendit. Kurti tha se qeveria nuk do të ndërhyjë në zbatimin e rregullorës së Bankës Qendrore, e cila hyri në fuqi më një shkurt. Duke folur në një intervistë për Bloomberg në Londër, shefi ekzekutivit kosovar përsëriti se serbëve etnik do t'u jepet kohë për t'u përshtatur. Ai theksoi se nuk mund të thejnë këto vendim, dërsa shtoj se nuk do të ketë asë një loj masë ndëshkuese pasi nuk duan të ndëshkojnë asë kënd. Kurti mëtej theksoi se partnerët tanë, SBA-ja e BE-ja, thonë se regulorja e BÇK-s është legale. Ai sqaroi se përmes përdorimit të dinarit bëhen financime të terroristëve e të tjera. Kurti tha se ai dëshiron që ata të integrohen në shoqëri, teksa shtoi se shumica e serbëve thuajse janë pajisur me letër njoftime dhe pasaporta të Kosovës. Gjatë kësaj jave, Kuvendi Kosovës do të mbaj 3 seanca parlamentare. Këto e ka bërë të ditur shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, pas përfundimit të mbledjes së kryesis. Abelard Tahiri shtroi çështjen e raporteve për themelimin e dy komisioneve hetimore parlamentare, njëra për mbarvajtjen e punës dhe degradimet në sferën angazhimi diplomatik, si dhe ai për hetimin e rastit Dehari. Besnik Tahiri theksoi se temat që janë trajtuar në mbledhjen e kryesisë së kuvendit janë protokolare, administrative dhe jo ato që janë jetike për qytetarët e vendit. U trajtuan edhe çështje tjera nga aktualiteti politik në vend. Fakti se situata e sigurisë në përgjithësi në veriun e vendit mbetet e brisht, për shkak pretendimeve dhe rrezikut potencial që ekziston nga grupet e caktuara të mbështetura nga Serbia. Si paraqitja e grafiteve natyrisht që është marrë me shqetësim, por edhe me seriozitet të organeve kompetente, si që dini me njëherë janë aktivizuar edhe policia dhe prokuroria në identifikimin e autorve të grafiteve apo të paraqitjes e grafiteve të tila. Kërstime tila për prezidentin thashë aso kryeministrin asoj kohë, ka pas jashtëzakonshëm. Dhe profesionalizmi i institucionat Kosovës nuk është me rrjedhë lajmin media, sepse ata nuk zbulohet asgjë. Profesionalizmi është me arrit me identifiku burimin e qartë dhe me neutralizu të shka tjilë. Shumë dje shprejke qardje për një kërstim tjilë, qofë ndaj kryeministrit, qofë ndaj cili do lider që ndodhë në vendin tonë. Jo dini që në kalumen jo shumë të lartë, ka pas kërstime edhe për lider të opozitës, të cilë tashme janë edhe në mbrojtje të policisë e Kosovës. Po ju në vitin e 4 qeverisjes, dhe nuk janë gjendje me pru ligjen për sigurimin shëndetësor. Kjo do tjetë çështja që ne do të punojmë, të krijojmë një konsenzus në ndër partijat. Jo dini që ne kemë votu shumë ligje dhe marveshën ndërkomtare, dhe mendojmë që është jetike për qëtarin e Kosovës që sigurimi shëndesor të kaloj në këtë legislatur dhe të filloj zbatimin e vetë. Qështja e dytë ka të bëj me prapë me sektorin publik, ka të bëj me ligjën e pagave, dhe ka të bëj me iniciativën tonë që e kemi nisë javën e kaluar në diskutim me sindikata për amandamentimin e ligjit pagave. Ku është problemi ligjit pagave? Ligjit pagave nuk është ligjit pagave, për shkak se nuk përcaktohet vlera e koeficientit respektivisht paga e një zyrtari publik, për vetëm hierarkia. Ne do të punojmë që përmes këti ligje, amandamentimin e këti ligje, të bëjmë dy intervenime, para të rirregullojmë hierarkin e pagaves, pra hierarkin e koeficientve, dhe po ashtu të përcaktojmë vlerën e koeficientit. Jemi duke analizu dhe ne mendojmë që në sektorin publik paga mesatare duhet të jetë 1.000 euro. Pra, një shef, respektivisht një drejtori një departamenti nuk guxon me pas progën në 1.000 euro, në mënyrë që paga më ulët, i cila ka qenë në ligjin që ne kemi propozu në atë ku 375 euro, me koeficient 1.37 me vlerë 239 para po flasë para 4 vjetë e gjysë, të mëri do të rritet në nivel të pagës minimale. Agenda armiqësore
e qeverisë së Serbisë, respektive presidentit Vučić ndaj Kosovës, as nuk u ndal deri në ditën e sotme, as nuk ka më vazhduar me u ndal. Pra synimi i tyre është destabilizimi i Kosovës dhe rrjedhimisht provokimi gjendjes në Kosovë. Alianca i ka qëndrimet shumë thjeshtë në këtë temë. Sundimi ligjit, shtrirja e suverenitetit dhe mbrojtja e integritetit tonë territorial është detyrë e qeverisë dhe ne si aleancë e dhëmë mbështetjen e plotë çfarëdo veprimi që është këtë funksion. Nuk ka asnjë dilemë. Sa do të kthehet ndonjëherë ushtria serbe në Kosovë, kjo është një ëndër të cilën e ëndrojnë jo Serbia, por disa nacionalisë. Ata e dinë serbët e Kosovës, Serbia, Vučić e dinë sikur një njerëz që bojnë dy që kur në jetë më ushtrinë do të kthehet. Protestuesit e thirur nga shoqata e pensionistëve serb për të kundërshtuar rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës, që e përcakton se euro është valutë e vetme e vlefshme në Kosovë, janë shpërndar të qetë. Kjo protest është thirur nga shoqata e pensionistëve serb për të kundërshtuar rregulloren e BÇK-s që e përcakton euron si valutë të vetme të vlefshme në Kosovë. Protesta është përkrahur edhe nga lista serbe, e kupjes e protestës ishte edhe Igor Simić. Policia e konsideroi protestën të qetë. Zotri Elçani, protesta në Mitrovicën e Veriut, au paralajmrua policia dhe a mori masa për... Po, policia është njoftu para dy dite dikun prej shoqatës e pensionistave këtu, lidhë me protestin që do të zhvillohet sot. Është paralajmëru koha, vendi, itinerari, kështu që çdo gjë ka qenë rregull me neve. Në parim, ne gjitha protestat i lejojmë, sepse është drejt kushtetuese njerëzve që ata të dalin edhe të kenë shprehjen e lirë, të protestojnë, të mbledhen. Në rast se do të kishim diçka kundër, atëherë do të njoftoheshin që kjo nuk bën me umajt. Mandej sot, sa unë e di, e kanë marrë edhe lejen prej komune për binë, për vendosin e binës, edhe që ka shumë rregull. Po, ne ditëve të kaluara pam edhe grafite kur ushtria të kthehet në Kosovë. A din diçka policia për këtë dhe a është e gatshme t'ju përgjigjë tensioneve të mëshme? Po, policia e Kosovës po, është një horit këtyre zhvillimeve, ngjarjeve që kanë ndodhur. Kemi pas grafita të ndryshme në për qytete në veri të vendit. Kemi hapë rast nxitje urrejtjes edhe mosdurimit etnik. Mirë po, përsëri kjo nuk paraqet ndonjë problem për neve, ne kemi hapë rast, zhvillojmë hetime, po nuk kemi ndonjë dëm tjetër, kështu me theksu. Në rast se do të kishim një situatë me cilën duhet të përballemi, Banjska ka treguar që ne mund të përballemi me raste të tilla të rona, me siguri që të njëjtën do ta bëjmë edhe nëse kemi raste të tjera. Pra, policia është e gatshme për gjithçka. Policia është e gatshme që të reagojë në secilin situatë dhe ne do të reagojmë. Tash mirë do të ishte të mos kemi dëme nga ona jonë, si të qoftë ne e dim që këtu nuk kemi me pushime, jemi me punë tonë duke kryu ashtu si që kemi detyrat të parapave me legjë, edhe jemi duke kryu, kështu që do të mundohemi ta kryjmë me ndërë sa më mirë. Kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis tha në Beograd se qëndrimi grek për Kosovën mbetet i pandryshuar. Ai tha se ndërmjetësimi evropian dhe dialogu është e vetmja rrugë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo do të ndihmonte, siç tha, edhe stabilitetin e gjithë rajonit të Ballkanit Perëndimor. Greqia është një nga 5 vendet anëtare të BE-s që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Mitsotakis ka qëndruar në Beograd në vizit zyrtare dhe ka riteksuar qëndrimin se antarësimi gjithë Balkanit Perëndimor në BE është synim strategjik dhe ka kërkuar për shpejtim të reformave me qëllim të parafrimit më të shpejt me BE-n. Gjatë vitit 2023 janë shuar rreth 1500 biznese në Agjencinë e Regjistrimit të Bizneseve në kuadër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, ndonse administrata tatimore e Kosovës gjatë kësaj periudhe ka mbyllur veprimtarinë e vetëm 20 bizneseve, pasi që nuk mund të regjistrohet asnjë biznes pa i kryer obligimet dhe detyrimet ndaj administratës tatimore. Zëdhënësi administratës tatimore e Kosovës, Valentina
Bityqi Sefa në një prononcim për gazetar, thekson se numri i bizneseve të cilat janë hapur në vitin 2023 është mbi 20.000, ndërsa 20 të tjera kanë përmbyllur veprimtarinë. Ndërkaq drejtoresha ekzekutive dhomës së tregtisë dhe industrisë së Kosovës, Zana Beqiri, thotë se bizneset e reja problemin më të madh e kanë te çasja në financa. Ajo potencoi se kanë ngecje edhe sa i përket fondit sovran, derisa shtoi se qeveria duhet të veprojë me mekanizma më të mirë në lehtësimin e proceseve për mirë funksionimin e bizneseve. Numri i bizneseve të cilat janë hapur në vitin 2023, vitin që po e lëm pas, është 21.156 sosh, për dallim nga ato të cilat kanë kërkuar të shuajnë aktivitetin e tyre, ku janë 20 biznese të cilave i është arritur ty ose është arritur të mbyllët veprimtaria e tyre. Sipas statistikave të cilat kemi siguruar, bizneset të cilat kanë kërkuar që të hapën në vitin që e lam pas, janë në sektorin ose aktivitet primar që kanë tregtia me shumicë dhe pakicë, që janë dikon 2722 biznese të cilat janë hapur tek kjo veprimtari. Ndërsa tek bizneset të cilat janë mbyllur në vitin që e lam pas, kemi dikon 7 biznese. Po i listojmë bazë të numrit ku është më i madh, kemi 7 biznese të cilat kanë kërkuar të mbyllen nga e njëta veprimtari, nga veprimtaria e tregtisë me shumicë dhe pakicë. Sigurisht biznesi, procedurat e hapjes në biznes janë shumë të thjeshta, për shkak sepse hapet dhe nuk kanë shumë përgjegjësi ndaj shtetit, ligji nuk obligon shumë në pjesën e hapjes, mirëpo sa i përket pjesës së procedurës kur një biznes duhet të mbyllet, janë procedura të tjera, të cilat i parashet ligji për administratën tatimore dhe procedurat. Asnjë biznes nuk mund të mbyllet nëse nuk i plotëson të gjitha kriteret të cilat thirrën në nenet e përcaktuara nga ky ligj, pasi që fillimisht biznesi duhet të kryejë të gjitha obligimet, detyrimet që ka ndaj administratës tatimore të Kosovës. Bizneset e reja, problemin më të madh e kanë te çasja në financa. Arsyet janë kurset mjaft të pavëlitshme sa i përket kredive të biznesit, se posaçërisht për bizneset e reja, gjithmonë kërkohet një investim individual. Edhe për këtë arsye shihet si mjaft problematike kjo pikë dhe mendojmë se qeveria duhet vi me mekanizma shumë atë mirë. Ne pritim të shofim një levizje sa i përket edhe fondit sovran, mirë po shofim që edhe ajo proces e ka ngecë, kur kanë munges të financa, kanë edhe munges në qasit e ekspertizës, edhe për këtë arsye edhe ngecin, ose kanë vonesa, ose kanë probleme ndryshme asaj përket furnizimeve, kualitetit materialeve e tjera. Dënim me 25 vjet burgim i është caktuar të akuzuarit RG për vrasjen e gruas së tij më 21 dhjetor të vitit 2016. Në seancën gjyqësore të mbajtur sot thuhet se të dyshuarit i është shqiptuar edhe dënimi për armëmbajtje pa leje. Siç është raportuar, RG akuzohet se ka privuar nga jeta bashkëshortën e tij MG, i nxitur nga motive të ulta të xhelozisë. Sipas prokurorisë themelore në Prishtinë, i akuzuari më 21 dhjetor 2016 në Prishtinë, në lagjen Mati 1, në mënyrë dinake e ka privuar nga jeta bashkëshortën e tij, tani të ndjerën MG. Në akt akuz thuhet se i njëjti ka qelluar të ndjerën me dy plumba në pjesën e përparme të gjoksit, ku njëri plumb e ka goditur në zemër. Me këtë i akuzuari po akuzohet se ka kryer veprën penale, vrasje e rënd. Në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur fjala përfundimtare ndaj të akuzuarit Arsim Limani, i dyshuar për vrasje të rëndë në tentativë ndaj gazetarit të RTK-s Alban Selimi. Nga prokuroria e shtetit kanë thënë se tashmë është vërtetuar se akuzuari Arsim Limani ka kryer veprën penale vrasje rëndë në tentativë. Prokuroria Javorka Perlinçeviç ka propozuar gjykatës që të akuzuarin ta shpall fajtor dhe ta dënoj sipas ligjit, ndërsa i dëmtuari Alban Selimi tha se i akuzuari është një recidivist me të kaluar kriminale dhe se gjykata nuk duhet që të pranoj pendesën e tij pasi ajo nuk është e sinqertë.
Pas procedurës së provave me analizimin dhe vlerësimin e provave të pranuara, padyshim është vërtetuar se tash i akuzuari Arsim Limani e ka kryer veprën penale vrasje rënd në tentativë dhe nga kjo prokuroria propozon gjykatës që të akuzuarin ta shpall fajtor dhe ta dënoj sipas ligjit dhe se me rastin e caktimit dhe lartësisë së dënimit që të merë parasysh dëshmitarët që kanë qenë të propozuar në procedurë dhe që kanë qenë në seancë dhe që të akuzuarit të shqiptoj dënimin adekuat. Andaj, me që gjykata as organet e tëtuese nuk kanë arritur të sigurojnë prova se kush është kjo dorë e fort kriminale, unë kërkoj nga ju si trup gjykues që t'i falni besimin prokurorisë shtetit dhe argumenteve të shtjera në këtë gjykatë e që janë të shumta dhe vërtetojnë pas një mundyshje dashjen dhe paramendimin e veprës penale nga ana e të akuzuarit. I akuzuari, një recidivist me të kaluar kriminale, të vërtetuar me gjykimet e formave të prera, po simulon të penduarin, pa treguar asnjëherë motivin se pse e kryev këtë vepër. Andaj, e lutë gjykatën që këtë pendes të mos e pranoj si të sinqertë. Unë tashmë kam hyrë në dekadën e tretë të punës time si gazetar hulumtues dhe redaktor i redaksisë hulumtuese, dhe kjo ka qenë një ndër ngjarjet më të rënda në karrierën time si gazetar, pavarësisht rreziqeve në për cilat kam kaluar shpesh, duke trajtuar tema mjaft sfiduese dhe sensitive gjithnjë në interes të publikut. Sulmi ndaj meje e posaçërisht ndaj fëmijëve dhe bashkëshortës time, me tentativë vrasjen mizore përmes zjarrit, nuk më ka bërë kurrë të mendoj nëse duhet apo jo të vazhdoj të kryej punën time si gazetar hulumtues. Por se ky sulm më ka treguar se sa të dobët janë mekanizmat hetues, por edhe ata të drejtësisë, të cilët pavarësisht se sollën të akuzuarin në bankën e gjykatës, ky proces u kontaminua me ndërhyrje direkte, duke fshehur provat që kanë ekzistuar prej momentit që i akuzuari mbush kokteilin e Molotovit e deri në momentin ku në kontejner afër ambulantës në fushë Kosovë i njëjti i asgjëson rroba me të cilat. Shikues të ndëruar, informacionet më të reja mund t'i gjeni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe miru pashë.